Erion Braçe bën diferencë nga deputetët e tjerë të Partisë Socialiste, sepse nuk është në parlament vetëm për të ngritur kartonin sa herë që partia ja kërkon, por është aty edhe për të përplasur në fytyrë kolegëve të tij ligjet e padrejta që votohen në Kurisë së Popullit. Madje, teksa qeveria mburret me arritjet e saj, ai tha: "Unë marr një goditje nga mamaja ime, e cila ka 12 vjet që më thot: pse nuk po na arrisni pensionin? Çfarë t'i them? Që pensionistët po i gënjej me çikërima?" Erion Braçe ka vendosur të hapë zemrën në emisionin e Grida Dumës. Duket se nga kundërshtarët e fortë politik dhe debatet të zjarrta në parlament, tashmë Grida dhe Braçe kanë hedhur pas krave mëritë e vjetra. Braçe i tha Gridës: "Më ka marrë malli për ty, se kemi shumë vite që as nuk kemi parë dhe as nuk kemi telefonuar njëri tjetrin, por gjithsesi nuk mund t'i thoja jo ftesës tënde për të qenë këtu sot. Ne kemi patur mendime ndryshe, por kjo nuk do të thotë që unë nuk e kam vlerësuar formimin tënd. Unë mendoj se është e pakuptimt distanca mes njerëzve që kanë vizion të ndryshëm në politik. Unë dikur kam punuar si gazetar e më pas u bëra politikan, ndërsa ti ke qenë pjesë e politikës, ndërsa tani je fokusuar te gazetaria. Besoj se ne të dy kemi më shumë gjëra që na bashkojnë se sa na ndajnë", është shprehur Braçe. Ky diskutim i hapur mes dy kolegëve tregon se pavarësisht bindjeve politike, respekti dhe njerëzillëku nuk duhet të mungojnë kurrësi.